Aktorët e teatrit të kukullave, pjesë e teatrit Anton Zako Çajupi të Korçës, do të sjellin vazhdimisht shfaqje të larmishme për voglushët. Çipkot ishte shfaqja e radhës që ditra voglush e ndoqën me kureshtje, duke marrë mesazhe shumë të vlefshme dhe duke u shkëputur sadopak nga smartphone-ët dhe bota virtuale. Është një shfaqje e cila po jepet në teatrin e Korçës prej disa javësh. Pjesëmarrja ka qenë relativisht goxha e madhe dhe fëmijët janë ata të cilët e kërkojnë me ngulm teatrin e kukullave. Doja të falenderoja fillimisht Bashkinë Korçë që na jep mundësinë për të dhuruar kaq emocion dhe kaq argëtim për fëmijët e qytetit të Korçës dhe do të doja që kjo traditë të vazhdonte edhe më tepër sepse dhe janë sa më shumë shfaqjeve në qytetin e Korçës si mban fëmijët sa më afër kulturës dhe i largon ato nga rutina e të përditshmes që janë lodra, televizioni, i bën ata të jenë më sociale. Është e rëndësishme që fëmijët jenë pjesë e shfaqjeve të tilla për të marrë mesazhe dhe emocione pozitive që mund t'i përdorin edhe në jetën e përditshme dhe në marrëdhëniet me bashkëmoshatarët e tyre.